që që të tristani e zhysa të keqe, së të marron e gjitha këtë dhe i drejtojë gjukatave të shtetit. Në momentin që shkën të gjukata, këtë njëtën model punët, njëtën filozofit të arsvetimit edhe të praktikave që përdorin këto. Mund të janë kosh për mbrojtjen e drejtave të themelore kushtetuse, si që përmendi edhe e ka përmendi edhe doktori që duhet të ushtroj, shkon për të ushtru këto dhe gjukata asë nuk me në konsiderat fare. Dhe le dhe thot interesi i partisë është më e madh se interesi i individit. Unë ankohëm si individ, për shembull dhe të them që kjo është një drejtë e ime kushtetuse, asë një nuk me në konsiderat. Ta shimë e vërte që nga kanë bërë shumë gjilpana ato dhe nga kanë vra qelizat e nga kanë vra nervi. Sepse këto që lexuam ne po ju garantoj që kënej hynë, kënej datin gjithë dhe që janë lodhë në këto. Për ditë shkelje. Po janë disa gjëra bazike, të cilat o do të rikthehemi të gjithë si shoqëri, se nuk kemi asnjë këtu që duhet të mbrojmë, nuk janë individ veçantë. Duhet të shohim të gjithë bashkë, se sa herë shohim shkelje, ku do, në Partinë Demokratike, në Partinë Socialiste, ku do në shoqëri, duhet të ketë reagim. Janë koncepte themelore. Klasish për transparencë, se thotë tjetri s'duhet të jap transparencë mas 30 vjetëve demokraci, mos shkojnë as standardet e Ramizalis, kjo është turp, diktatori fundit. Të dalësh edhe të kërkosh drejtë themelore për të garuar që ta garanton të edhe Ramizalia, kjo është e tmerrshme. Këto nëse kanë pas këto nëse kanë një vullnet edhe një dëshirë që të rikthejnë edhe të rikthejnë kultet e atyre që kanë ikë me turp, kjo pastaj është punë tjetër dhe duhet analizuar. Por situata është shumë e keqe, shumë e rëndë. Tu s'ke ku ti drejtohesh për rregullat themelore. Thotë zoti Risani shtrati, çfarë shtrati këto e kanë shpërbërë shtratin fare. Ku tu së vodë fjallë, ku që është shtratë, s'ka shtratë këtu ku mund t'jeci shmo. Asë një loj regulli, asë një loj... E di që ndodhe ajo, këtu ndodhe në absurditetën, ku kësë votojnë 30% hasë në trojë, gjithë ato zonat ku përdoja fiton 60%, vjen të rranë ku hum, antarësia 90%. Ku janë ka qdo votë që mëse sfitojnë këto këtu, ku marrë 98%, 111%, 118% e nëzirë një anë atje. U se di si mund t'jenë drejtus dege, se ato drejtus dege kanë menagju procesin. Su si vjen turpë të talën me partinë e vetë. Në bon gazi botës në bon. Dakor që për vjetra arsye, njerëzit i kanë votu se ka pas Lulzim Basha, nuk u përmend këtu një fakt. E di me qëfar strukture ka i Lulzim Basha këtë zgjedhje. Po ta kapësh dhe ta analizosh, të paktën ka pas 1200 vetë aktiv, personal, ditën e parë që ka fillu. Se ka fillu fushatën gati 10 ditë para se të shpalli procesin zgjedhor. Me idenë të mbrojmë, ose me ditë demaskojmë masakrën 25 qeshorit. Mënyra më e mirë për të mbrojt masakrën 25 prillit, më falë, të Edhiramës është bësh një masakrë të partia jote edhe mos të amare kush në konsiderat fare. Më këto fenomene që kanë ndodhë, cili dhe jetë dëtyra jonë. Dëtyra jonë është vazhdojmë dhe të luftojmë, edhe pse votbesimi që ne kemi marrë është i pak naqë. Marrë është dalin gjithë njerës, të bëjmë fushatë, 2.5, të marrë është 2.5% edhe kjo nuk është serioze, se ne do të na duhet shumë më shumë punë, edhe besoj se do të kemi parasysh që është një start. Qoftë se ja kemi nisë në 2.5, do të shkojmë shumë, do të vazhdojmë dhe jemi këmbgulës në këtë drejtim.